Më falë, kërkoj ndjes. Merë fjallën, tani. Së më le fjallën, së më të ndëpres. Duhet t'i le 3-4 atë e kohës opozitës, me qënë se ne jemi 1-4 të aktu dhe jemi 3-1. 3-1 nuk jemi njërë për këtë gjithë. Po jo, jemi 3-1, është deklaruar këtë gjithë. Që që të pëlqenë, të pëlqenë, ti je palë në 3-1. Unë Klevisin e kam një kështu që besoj që Klevisi e ka. Dhe një tre që unë nuk e di që a bënë, po a bënë pyetje, a bënë analizë. Mirë, mirë, e lëmë ironi, një lutëm. Të lutëm, Klevisi, jetë atë gjë. Një pësër nuk e pranon që është. Ta që ujë gazetarë, edhe jemi tre gazetarë me një personë. Andaj për më tëmë. Nuk e kam për ofezë, nuk të... Nuk bëj të qeverin, pjesh. Ju i s'ka një vëqje me qeverin, nuk do të të gjë. Unë thamë vetëm e ndinë e kim personal. Gazetar, thashun, nuk thashun. Të vazhdojnë. Pa,